Në vendin ku para 2 vjetësh jehonte muzika, këtë 7 tetor të 2025 mbizotron heshtja. Lokacioni i sulmit të kryer nga Hamasi gjatë festivalit Nova në Izrael, të martën u shndërua në hapësirë përkujtimore me fotografi, mozaik dhe tabela që mbajnë gjallë kujtimin e viktimave. Dita shënon për vjetorin e dytë që kur mijëra militantë udhëhequr nga Hamasi vërshuan Izraelin jugor, duke vrarë rreth 1200 njerëz dhe duke rrëmbyer 251 të tjerë, shumica e të cilëve janë liruar që atëherë në anëpushime ose marrëveshje të tjera. Ceremonia kryesore përkujtimore po organizohet nga familjet e viktimave, por jo nga qeveria, duke reflektuar përçarjet e thella mbi udhëheqjen e kryeministrit Benjamin Netanyahu, të cilën shumë e fajsojnë për dështimin për të siguruar armëpushimin që do të lironte pengjet e mbetura të mbajtura nga grupi militant. E për to dhe pikat të tjera, Izraeli dhe Hamasi pritet i vazhdojnë bisedimet indirekte të martën në Egjipt, pasi përfunduan një raund negociatash në rezortin Sharm el Sheikh një ditë më parë. Një zyrtar egjiptian me njohuri për bisedimet, i cili foli me kusht anonimiteti, tha se palët të hënën kishin rënë dakord për shumicën e kushteve të fazës së parë të planit të paqes së presidentit të SBA-s Donald Trump. Kjo fazë përfshin lirimin e pengjeve dhe vendosjen e armëpushimit. Lufta 2 vjeçare ka vrarë tashmë mbi 67.000 palestinez, ka zhvendosur rreth 90% të popullsisë së Gazës prej rreth 2 milion banorësh shpeshherë, dhe kufizimet në ndihmën humanitare nga Izraeli kanë kontribuar në një krizë të rëndurie, me ekspertët që thonë se qyteti i Gazës po përjeton uri ekstreme.